prodhimi në Feronikel është ndalur, por ekziston mundësia që shumë shpejt punëtorët të kthehen aty për të nisur prodhimin. Grekët e Kuniko Resources janë në fazën finale të bisedimeve për të arsitur Feronikelin te grupi Balfin që drejtohet nga biznesmeni më i pasur në Shqipëri, Samir Mane. Mundësia e arsitjes së Feronikelit i ka gëzuar punëtorët e kësaj kompanie. Madje që pronari i saj do të bëhet një shqiptar, i bën ata edhe më optimist për të ardhmen e tyre dhe të ndërmarrjes ku punojnë. Edhe ne, siç edhe ju i keni këto informacione, kemi informacione se gjëja Samir Mane e ka blerë kompaninë. Kjo sa është reale, mbet shihet, por po mendojmë edhe po dojmë besu që Samir Mane tash do të jetë pronar i Feronikelit. Që nga prilli 2006, Feronikeli drejtohej nga kompania greke Kuniko Resources. Këtë periudhë punëtorët e kësaj kompanie nuk e kujtojnë si më të mirën, pasi ka muaj që nuk marrin paga e po ashtu ka ndërprerë prodhimin. I do të investim mi kry obligime dhe punëtorëve, dhe kontraktorëve, në që ose dojnë me restartu fabriken. Unë po besoj që nuk mundet mu restartu fabrika, pa lopogat e punëtorëve, pa bozi dhe marveshje me kontraktorë, edhe atëherë më ndojë si mujna me rifilu punën. 50 vjeçari Samir Mane njëhet si biznesmeni më i pasur në Shqipëri. Pasuria e tij vlerësohet në 1.2 miliard dollar. Në kuadër të Balfin Group ai ka në udhëheqje 18 kompani e po ashtu është e njohur edhe si biznesmeni më i madh i Evropës juglindore. Te grupi Balfin